Naravno, prepoznala i vlada koja je prihvatila... Drejtoresha e Agjencisë për Parandalimin e Korrupsionit në Malin e Zi, Jelena Perović, u arrestua në zyrën e saj me urdhër të Prokurorisë Speciale Malazeze. Prokuroria nuk ka bërë të ditur arsyen e arrestimit të saj, por në fund të marsit ishte deklaruar se po zhvilloheshin hetime për shpenzime të papërshtatshme të parave. Parregullsitë në punën e agjencisë ishin të vërejtur nga inspektorët e Ministrisë së Financave. Në gjetjet e tyre të dorëzuara në Prokurorinë Speciale të Shtetit, thuhej se Perović në vitin 2023 ka marrë për punë jashtë orarit rreth 13.500 euro, në kundërshtim me ligjin për pagat e të punësuarve në sektorin publik. Vitin e kaluar, një OIQ paraqiti një kallëzim penal kundër Perović, duke pretenduar kishpërdorim të postit zyrtar. OIQ-ja pretendoi se Perović mori një vendim të palishëm duke i caktuar vetes dendimsit të saj dy makina zyrtare në pronësitë e agjencisë për përdorim të përhershëm. Perović në mënyrë të përsëritur mohoi të gjitha akuzat e bëra ndaj saj në publik. Ndërkohë, partitë në pushtet e kanë akuzuar atë se po mbronte zyrtar të lartë të ish-partisë, në Milo Djukanović. Më 20 mars, ajo tha se një hetim i nisur nga agjencia për vlerën e orëve të Djukanović ishte në fazën përfundimtare dhe publiku do të informohej për vendimin e agjencisë rreth datës 10 prill. Kjo nuk ndodhi. Arrestimi i Perović u përshëndet ka zëvendës kryeministri Aleksa Becic, i cili tha se aksionoi dërgoi një sinjal të qartë se Mali i Zi do të vazhdojë me dorën e fortë të një shteti të drejtë dhe të vendosur. Arrestimi është i fundit në një sër veprimesh nga Prokuroria Speciale e Shtetit. Ish kryeprokurori i posaçëm Milovej Katnić dhe ish zëvendës drejtori policisë Zoran Lazović u arrestuan të dielën.